Se kam tërë ditën me telefona dhe me mesazhe, janë tërë ato mesazhe për lexuar, e ty tani kam, do me thënë, kam detyrim që t'ja u shpjegoj të paktën, do me thënë, pa dëgjuar të, të unë i bëj transparente çdo gjë. Sot në mëngjes 10:30, nuk e di sa që e ora. Sot në mëngjes më bie telefoni, do më në WhatsApp, më bie telefoni. Shikoj ishte Niko Peleshi. E hap. Po Eri çfarë bën? Hiç i thash. Ku je në shtëpi? Foli pak një çik ti miku tim. Tha. Marr telefonin unë e ve në vesh. E më thotë... E më vreno, si të kam? Mbeta unë ca sekonda. Mbeta ca sekonda. Normal, e ke parasysh se njeriu mbeta thash, ore jam unë, jam unë, çfarë bëj? Tha, jam simpatizant. Po fola 7 minuta, ore, po këto që mbaj mend në, në përgjithësi. Jam simpatizant i videove tende, tha. Tash unë e shaj atë nga familja, nga, është pas prapë simpatizant. Nuk e di, domethënë. Gjithsesi, jam simpatizanti, më foli sikur më kishim shok për 30 vitesh. Ndoshta kanë këta aftësi këta, politikanët kanë një aftësi. Kupton o vlla, nuk e di. Tha Kam tha Ja. Me avash, me avash, me avash dhe më rëzësh atë, se jam live me. Se jam live. E, edhe më, leri këtu, se jam live, leri këtu. Si me? Ose me dhe më zora dhe mora ca oki, jam marrë. Mora ca oki. Edhe... Por sinqerisht, unë jam tip që nuk kam emocion. Jo emocion, po më zuri një, këtë sikur u trullosa, sikur, nuk e di. Nejse, se ta si kupton, no, sa do të, të flas krye, të flas me kryeministrin, e kupton? Më tha, Drenos tha, unë jam në Pogradec. Për pak vi në Korçë. Për pak vi në Korçë, tha. Dhe duam, dua të pi një kafe, tha, në privatësi. Pa kamera, pa gjë, tha, të dy bashkë. E ishte unë ca sekonda, i thash unë nuk bëhet. Po jo, tha se, po nuk bëhet, i thash. I thash, do me thënë, unë, me që po më fton kryeministri, i thash, për një kafe, e vlerësoj. E më mos, mos, mos fillo të tallesh, tha. Po jo më i thash e vlerësoj. Po unë nuk pi kafe nëpër kështu, thotë. Unë jam qytetar, i thash, dhe dera ime është e hapur, i thash, e shpisë. Jashtë nuk pi unë kafe. Tha, dëgjo tha, unë në shpi nuk të vi tani, tha, do të vi pas 11 majit. Unë thash ti thesha pas 11 majit do të shpim në pesa. Tha, po, e kam dëshirë, tha, të vish në... Kam dëshirë ta dëgjosh dhe në podcastin im. Podcastin e kjo. Jo, i thash unë, nuk u, nuk u mundem. Më tha dhe këte. Më tha dëgjo, më tha mua. Dëgjo, më tha mua. Në qoftë se ti do ishe nga ana tonë, tha, nga ana e majtë, nga ana e majtë, tha, do të kisha, do të kisha futur në listën e mbyllur. E unë qesha, në listën e mbyllur në Korçë, unë qesha, e thashë, ore, po ku kam shkollë unë për deputet, o? Për deputet. Tha, se mos kanë këta, tha, shkollë më shumë, tha, sidomos ai Nallbati, tha, i, i Bilishtit. Ti the, ti the, ti më tha, je shumë më lartë se ata. Nëse më, më bëri komplimente e gjëra kështu, po nuk e di, jam shastisur të më fliste sikur më kishte shok. Nuk e di, domethënë, kupton. Kam 12 vit që, që, që e shaj nëpër video, nëpër kështu, por kuptova këtë gjë, që derisa trokiti në dritaren e Vrenozit, ata po ndijnë diçka, kanë frikë. Prandaj në Korçë çfarë të bëj? Për shembull në Vlorë bëri me ato çupat e me në Korçë kush është? Në Korçë është Vrenozi, opozitari. Dhe opozitari e refuzovi Vrenozi. Do thuash ti, po, këta shokët, pastaj më mori një gazetar, më mori një gazetar, ai gazetari e hodhi në një ashtu, pastaj e hoqi, më mori një gazetar, më tha, nese, po shok, disa shokë që janë, bënë shaka, po ti budalla je. po shiko, po unë jam, e, po unë një jetë kështu jam, e vlla, unë, prandaj kam, edhe unë kështu i thash, ore unë kam, unë jam Ilir Vrenozi, i thash, ky jam, unë i kam dyert akoma për të Enver Hoxhës, nuk jam unë s'bëhem dot as servil, as me këta tanët, ore, as me këta tanët, s'bëhem kurrë, mos flas mund tashi, mos them, kupton, Gjithsesi, gjithsesi, se, për shembull, dhe no, se më tha njëri këtu mua, frikë kishe ti, frikë, ore, e imagjinoni ju tani, kupton, no, se tha i pa kamera një kafe, e imagjinoni ju tani, të dilte statusi aty, Edi Rama jam në Korçë po pi kafe me Vrenozin. Hajde biri nënës. E kupton ti apo jo? E kupton çfarë bëhesh? E mbylli Rama për një minutë Dëgjoni një çik, për një minutë kush më merr, gjeni kush më merr pas një minute. Jo ata që ju kam thënë. Pas një minute që më mori Rama, e mbylla bisedën me Ramën, pas një minute më merr një njeri tjetër. Gjeni kush më mori pas Edi Ramës. Kush më ka marrë në telefon pas Edi Ramës? E gjeni dot? Pas Edi Ramës, pas Edi Ramës, më vin, më vin telefoni, lexoj aty vetëm Gjergj, lart. S'e mora vesh fare. Alo, kush je? Alo, kush je? O Vrenoz, o i madh. Kush je i thash? Gjergj Luca, tha. po mirë i thash unë, Niko Peleshi mori, Edi Rama mori, tani Gjergj Luca, ç'po bëni kështu i thash, dëgjon ti. I madh tha, je gjigant më tha mua, të dua, të dua fort. Jam me një shok më tha mua, na foli një çik. Jam me një shok tha, na foli pak. Më tha Gjergj Luca. Me kë shok i thash një, na foli, thënë, kush je? Ishte Shyqi, Ilir Demaliaj. Që ta mendonja unë sot, sot e sot, e shtunë, të më vinin. Nuk e di, s'e di, s'e di ça ndodh, no, s'e di. Unë jam akoma i shokuar, ore, që në mëngjes, për zot, të të marr, të më të flasësh me Niko Peleqin, me Edi Ramën, Gjergj Lucën dhe në fund me Syçin, me Ilir Demaliaj. Ilir Demaliaj fillovi, tha, Ilir tha, ti je, domethënë, ne jemi, tha, shpit rebela, je rebel si mua dhe unë kam qenë demok, unë jam demokrat, po mos dëgjo këta, unë jam demokrat orëve të para, një në tjetër, do bëjmë një kompa, një ponka, ponkast. Kam hapur një ponkast e hapa, ta bëjmë, tha, ti, unë edhe Luca, të vim, tha, në shtëpi, të të marrim, të vëmë Të bëjmë një podcast, jo i thashë unë s'është e mundur. Po në, në kaq gjë, në kaq gjë kupto, domethënë, nuk e di. S'e di, se, jo, Ore njeriu, ka shumë njerëz, domethënë shumë shumë shok që më flasin me shpirt e tamam, domethënë shumë shok që ore Ilir, ore Polero kishe mundësi, Polero se këta kështu, po unë nuk e bëj dot më vlla. Nuk e bëj dot, nuk e bëj dot. Se ore, këta më thonë, ke mundësi të punëson fëmijët e të bën kështu. Po nuk e bëj dot mo vlla, nuk unë vdes, unë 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 mund të çmendem nga stresi, kupton, mund të çmendem kur unë kam mijëra njerëz që miq e që më ndjekin e që më dhe unë tani nuk zhgënjej dot. Do të ore, po po ore ata janë po le të jenë ata mo, ka deputetë e njerëz që ikun dhe këta ikin ande me një me. Ore, Edi Ramës i lutem, thotë, kurse ty t'u luta y e s'donje. Po, ky jam unë, o vlla. Për shpirt të nënës, ky jam unë. Ata që më njohin e din, ky jam unë, vlla. Po ashtu nuk do isha akoma me pllakaqe dhe me, me kështu. Ky jam unë, o vlla. Nuk se jam, nuk se jam, kupton, nuk se jam edhe i, i, domethënë, që të jem me këta, edhe me këta timët, kupton, edhe me këta timët, kupton, edhe me këta timët unë kështu kam qenë, kupton, mos filloj unë, kupton, që në 2005-ën, as në punë, as kupton, ju thash 2-3 vetave do të futim, i vajta ati, e kam thënë unë, Arben Belbës, që qe drejtor arsimi, i thash, ore, ja ndërto shkolla, mo, të futem në një punë, të shpi edhe unë një rrogë në shpi, i thash, si familjar që jam. Ik më tha mua, ik më tha mua, firmos në Gjegji Papa. E pastaj unë, kupton se unë nuk lutem, po unë s'po të kërkoj ty, unë s'po të kërkoj ty tendera, një vend qeni, ham, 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 të vete në shkollë, ham, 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 një, meqë s'kam shkollë, të vete në roje. Edhe një miku tim, që mos e them emrin, u bë drejtor, në pyjore, i thash, po, tha, pa merak, do të fut. Fillovi atëherë. Iku një muaj, dy muaj, e gjeta një në rrugë, i thash, pa e më vlla, pa e tha se ju s'kini dhe shkollë dhe kështu. Po mirë më thash, unë s'po të kërkoj zyrtare. Vetëm roje zjarri, tha, ka tha po 6 muaj është. Po roje zjarri, thash, nuk ka ndonjë gjë. Roje zjarri, roje zjarri. Roje zjarri, 6 muaj, 6 muaj. As një gjë As roje zjarri as gjë nuk më bëri, ç'në si ka. Dhe më thesh, më thesh një shok, ore po ti pse s'mërzitesh me këta? Po ç'më duhen këta mua më? Po unë jam djathtë i lindur ore. I djathtë lindesh, unë jam i lindur i djathtë. Që të thotë jam i beu, kupton? Jam i djathtë i lindur o vlla. Nuk ka, nuk ka mundësi. Nuk është puna se ti je si komunistët, po jo më vlla, jam i lindur i djathtë. Pastaj, se ka të djathtë në Shqipëri, shtrohet pyetja tjetër, se ka të djathtë, tamam të djathtë, është pyetje tjetër. Se duhet të jesh te këto, prandaj e kam thënë gjithmonë që partitë kanë bërë që t'u vënë njerëzit nga mbrapa, janë bërë si ndërmarrje, të luten për punë, për gjëra. Po unë un jam tip që s'bëhem dot kështu, që të s'bëhem dot, domethënë, të lëpi të bëj. Unë të them njëherë, të them edhe të japim mundësi të dytë, pastaj ul kokën e iki, amutin tim. Nuk, nuk u... Por, kjo telefonat e Ramës, më ka, nuk e di. Telefonata e Ramës dhe si Rama më fliste sikur më kishte shok mo. Jo sikur kish përballë Ilir Vrenozin që e ka sharë me libër shpie 12 vit, po sikur kish përballë një shok mo. Më ka habitur për zotin e madh. Më ka habitur. Ta pim një kafe, tha, për ju që jeni tani, ta pim një kafe, tha, në privat. Si mund, nuk e di, s'e di, jo nuk e di. Nuk e di, po, ky jam unë, vlla. Ky jam unë dhe ky do jem derisa e di që do ta ve kokën në jastëk, po do ta ve gjithmonë tërë jetën, s'kam bërë kurrë, s'i kam bërë kurrë njeriu keq. Edhe jam i, i ul kokën në jastëk, s'ka gjë. Atë që kam, aman jam i qetë, as s'i bëj njeriu më qafë, as bëj legenleqe, byshilleqe, nuk i bëj, kam Po e refuzova, re, ça i the, thot. He, jyri tani e. Kështu që... Ça i the, tani për ju që ju tani, edhe njëherë, për ju tani e për të miqtë që... Sot në mëngjes më telefonovi Rama, shkurt fare. E më tha, Ilir, kam dëshirë të pi një kafe me ty, privatisht, pa kamera, pa gjë. Unë refuzova. Pas Edi Ramës më mori Gjergj Luca. E kjo është pak a shumë, kjo është po tani. O kulak mos u përkul, janë ora që duan të bëjnë. Po e di o bir e di. Jo, dëgjo Mariglen. Kjo është një shenjë e mirë, është një shenjë e mirë që ata kanë frikë në Korçë dhe jo vetëm. Derisa i ra dritares të Vrenozit dhe u kujtua pas 12 vitësh t'i binte dritares të Vrenozit, kjo tregon që ata kanë frikë nga humbja. Ose kanë frikë nga sondazhet që bëjnë vetë, kanë frikë. Dhe kjo është ajo që mendoj unë që ata që ai u afrua dhe si që është, domethënë, u afrua në Korçë, tha sot jemi në Korçë, op, Kush është personazh Vrenozi? Ta ftoj Vrenozin, bënte një foto ai me Vrenozin, tak, edhe theshte një kafe me Vrenozin e madh në Korçë, bi, bi, ku të mbytsha unë pasaj? Jo, vlla, po unë jam me sedër, vlla, po unë jam me sedër, po mos kisha sedër dhe karakter, nuk do isha kështu, me dyert e Enver Hoxhës dhe me pllakaqet e Enver Hoxhës. Shumë shokë më thonë, ore po këta, po që si ka bre, kush këta? Unë s'dua asgjë nga ça këta dhe këta dhe këto. Ore unë kam një, unë jam antikomunist, jam një beu, kupton ti jo. Tashi unë si, si mund ta bëj Vrenozi, si mund të vras veten unë? I bie të vrasësh veten. Unë nuk e bëj. E kanë bërë, e kanë bërë njerëz me kollaro, me kostum, e kanë bërë njerëz që kanë ngrënë në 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 qeverinë e Berishës dhe kanë ikur ande, kanë ngrënë miliona. S'ka gjë, Vrenozi, a fasulet e tij, a tiranin e tij, edhe është i pastër, dhe është i ndërgjegjshëm, edhe e ve kokën në jastëk, e s'i ka bërë njeriu, as byshylek asgjë. Ky jam unë. Ky jam unë.